Rant, je rant pa mikrofon. Faleminderit. Ah? Pa mikrofon. Po, edhe rant publikën shkon fler, mos u po gjinja. Edhe ejo tjall, mos të merë me mos kom njerëva me t'ju full pa lirës e ti. Qure syta, më shë, tu gjinën. S'kom shumë e fa, mo. Hajtë më rrë. Edhe syte mi po të pëngojnë. Mo jo, jo, goja jote, se ki të fleqë shumë pëngojnë. Këse full hu bërlog. Faleminderit. Po vjen keq edon. Jo, keq mos vjen. Sigurisht po vjen keq. Ta vaj videon. Ditën e mirë. Po vjen keq ditën e mirë, mos o merr me mua. Mos o merr me mua. A ka të më thonë se merr me mua? Po mënyra që mos o merr me mua, o djal. A je normal ti? Nuk jam unë me mos o merr me mua. Kom respekt. Vaj. Humorin shumë. Ti respekt ti vetë për kërkuar as respekt, ti respekt në më kallzu mua. Ti, se flamë as ka uçi me mikrofonin. Ti publika sa të manë ty mrena, ty, ti se ke meritu që të më kanë. Ti, kur gjanski, ma shumë kanë loj, kajtë këta si ti. Kur gjanski, ti hudi me hapësit, edhe më la, më këtë pas tyre, pa mikrofon me dalë, ma shumë zdin. Edhe me bëjt kundja, me bëjt fjallë dhe me ikë. Me frim pak, me frim. Edhe mos falë me mua, busë kemi tre, se falë me ty, së merë për shumë. Mos falë me mua, bra, mos falë me mua, bra. Shkele. Nesë zdonë, atë ikë ju, na. Para syve të mi mos të mësë më hajde. Po më vjen keq, zemra, po së mëmi. Po mësë më hap goje, mësë më hap goje, mësë më mërë e më temë. Shka të pojë, onë mësë më zamarit, këqyre vjetër po, këqyre putë të tua. Me mu jo së talë rok. E donë, mësë u bëndë e vëzë. Kur të më e përmenë, e më të nëllë atë goje. Të nëllë. Nuk po di, ku po ta blokoj udhën në ty, së po di. Nuk po di.